Pavarësisht periudhës së pandemisë në qytetin Elbasanit, Miss Turizmi na garanton se do të na risjellë në skenë një eveniment bukurie profesionale. Në ambientet e salonit të bukurisë Nadi, shohim vajzat që po bëjnë përgatitjet e para dhe stetet fotografike. Bukuroshet e misit nuk janë të përzjedhura vetëm nga qyteti Elbasanit, por nga e gjithë Shqipëria, e duke qënë se janë mbi 30 vajza për shkak të koronavirusit, producenti i mirë njohur, Shpejtim Zejneli po i merr ato në grupe për të bërë përgatitjet e para me fustanet e nusërisë të mundësuara nga Cindy Spoza e të grimuara në salon Bukurin Nadi. Vetë menaxheri i tyre shprehet mjaft entuziast për punën dhe për kushtimin e vajzave, duke falenderuar çdo suportues të misit. Vajzat që vinë marrin pjesë nga gjithë Shqipëria, janë prej Korçës, Mallakastrës, Vlorës, duke shkuar Kukës dhe Shkodër. Unë kam suport nga Elbasani, nga qyteti kulturës, do të flasë për salonati i cilila kujdesat gjithë njësi nga setet fotografike dhe ashtu edhe në programin artistik si në Miss Kuqezit dhe tani në Miss Turizmi, pastaj e Cindy Spoza me vellot shumë të bukra që vërtet e zbukurojnë edhe qytetin Elbasani po dhe gjithë Shqipërinë. Gjithashtu kemi edhe televizionin Best Channel i cili është sponsor medial. Më me entuziazm se të gjithë janë edhe vetë bukuroshet e misit, të cilave po u jepet mundësia për të shfaqur bukurinë dhe talentin e tyre në modeling. E kam pasur qendër që e vogël me u bë Miss Shqipëria, edhe thash që ta realizoja. Kam marrë pjesë dhe më përpara, më pëlqen shumë dhe mendoj si profesionin tim të dytë. Kam shumë dëshirë dhe normalisht kur e ke ëndër, besoj që ja del. Që e vogël kam ndëruar gjithmonë të jem pjesë e tira evente. E që kur kam qenë e vogël më ka pëlqyer moda, pasarela, çdo gjë. Në fakt më ka shtetur kushurira ime të merja pjesë dhe do doja të përfaqësoja Shqipërinë jashtë. Duke mos qenë banore të Elbasanit, nuk munguan as përshtypjet e tyre për këtë qytet. Atëherë është një vend shumë i bukur, me pamje shumë të bukura, njerëzit shumë të afrushëm. Elbasani është një qytet shumë i bukur, ka kultura shumë të bukura, edhe është një vend që me të vërtetë e pëlqej shumë dhe dua shumë. Më pëlqen shumë dhe shumë qytet i bukur. Miss Turizmi do të zhvillohet më 18 gusht në restorantin Panorama Resort. Dhe vajza e cila do të marrë çmimin e parë Miss Tourism of the World do të pajiset gjithashtu me një certifikat.